Tashmë të ndëruar të rishikues, përshëndetemi nga hapësira e të ftuarit të ditës. Me mua në studio është bashkuar gazetari i mirënjohur sportiv Dëfrim Metasani. Zotë Metasani, faleminderit. Përshëndetje, Jonida, mirë se më gjeta. Ditën e sotme do të diskutojmë sa i përket grupit të xhirimit të RTS Sport, por dhe ju të cilët keni udhëtuar pra në Gjermani për të marrë atje pamje ekskluzive dhe keni realizuar disa telereportazhe apo jo në prag të Euro 2024. Natyrisht që ishte një përvojë fantastike, në fakt tre ditë kanë qenë shumë të ngarkuara, lovje, ngarkesë, por ja ka vletur. Ja ka vletur sepse RTS, që unë e kam qenë në ekranin kampion, ishte kampion edhe në këtë herë duke sjellë pikërisht atë çfarë ndodhte atje, në magjinë e pragë Euro 2024. Dortmundi, Düsseldorfi, Essen, Hagen dhe të gjitha qytetet janë përfshirë natyrisht nga një interesim jashtëzakonshëm, sepse pikërisht Shqipëria, ndeshjen e parë me Italinë, në 15 qershor do ta luajë në Dortmund. Ndaj ne e nisëm këtë telereportazh me Dortmundin, duke titulluar Dortmundi shtëpia e dytë e shqiptarëve, sepse aty vetëm shqiptarë kam takuar, natyrisht kemi takuar dhe shumë gjermanë dhe shumë drejtues të projekteve të Euro 2024, kemi bërë intervista me shumë personazhe, shumë protagonistë, por që shqiptarët janë kryefjalë. Ata që tani kanë filluar të veshin bluzat kuqezi, në çdo shtëpi të tyre kishte nga një flamur, pra kuqezi kudo brenda dhe jashtë, sepse në Dortmund dhe në Düsseldorf flitej vetëm shqip këto ditë. Meqë Shqipëria është protagoniste për herë dytë në histori në finalet e kampionatit evropian, pra Shqipëria merr pjesë dhe përballjet e saj janë historike, do t'i cilësoja, me Italinë që ndeshme për herë të parë në finalet një kampionati evropian, do tjetë Kroacia e dyta në Hamburg dhe pastaj do të kemi Spanjën në Düsseldorf. Provoja ishte shumë interesante, ne që nga dita e parë deri në ditën e fundit kemi patur 28 takime, stacione, ku kemi vajtur në shumë qytete apo fshatra, sepse kemi qenë edhe në qendrën ku ishte Shqipëria, pra ku do të grumbullohet ekipin kombëtar, në qendrën Kajzirau quhet, një fshat 12 km larg Dortmundit, por që ishte një përzgjedhje shumë interesante dhe do të thoja ishte bërë një gjetje. Jo thjesht një zgjidhje, por zgjedhje, me që aty ishte një ambiente fantastike dhe qendra kishte një histori shumë të bukur dhe domethënse, sepse ishte që në vitet 1870 të kishte nisur ideja për të bërë këtë qendër, me që aty kishte qenë një minjer qymiri dhe pikërisht banorët vendas kishin protestuar për ndotjen e ambientit dhe më pas Bundestagu Gjerman kishte vendosur dhe ishte dhënë një qendër sportive për të bërë një lloj dëmsh shpërblimi për të rritë e kësaj treve aty dhe këtij fshati. Dhe kjo ishte historia shumë e bukur që ne mësuam aty pra që në kohën e Hitlerit. Imagjinoje sa kishte kjo qendër, por tashmë është modernizuar, ishte zbukuruar, janë dy fusha që do të jenë shërbim të ekipit tonë kombëtar, janë të gjitha ambientet e tjera që janë me restorante, me hotele, me salla të konferencave, por dhe ambientet shlodhëse. Të gjitha ishin bashkohore dhe në mënyrë më të mirë të mundshme që Shqipëria pra gjatë ditëve të europianit të ketë një shtëpi të dytë, dinjitoze, pikërisht atje për të qenë gatshme për të ndeshur me Italinë por dhe me ekipet e tjera. Pra do të jenë disa ditë ku Shqipëria do të jetë në këtë qendër. Dëfrim, ju udhëtuat në dy qytete apo jo? Na tregoni pak më tepër detaje se si ishte atmosfera, si po e prisnin të gjithë ata atje këtë zhvillim? Ne udhëtuam në disa qytete, por këto ishin kryesorët, Dortmundi dhe Düsseldorfi, me që ndeshja e parë dhe e fundit do të jenë aty, përballë Italisë dhe Spanjës. Takuam edhe menaxher apo drejtues të projektit të Euro 2024, por dhe të ndeshjeve, na treguan edhe vendosin se ku do të jenë edhe tifozët shqiptar, qoftë në stadium, por qoftë edhe në rrugët e qytetit apo në qendrat ku do të grumbullohen. Sepse fakti interesant është që kërkesat kanë ka përcyer Ilberin për bileta. Janë 1.5 milion kërkesa, kur stadiumi për shembull Dortmund ka 82.000 vende. Dhe imagjinoje se çfarë diskordance që është, ndaj autoritetet kanë menduar që të bëjnë dy qendra të mëdha, ishin qendra me 24.000 metra katror, ku do të jenë të grumbulluar dhe të grupuar tifozët, qoftë të Shqipërisë apo të Italisë apo të Spanjës në qytetin tjetër të Düsseldorfit. Dhe atje është vendosur një ekran shumë i madh, një ekran gjigant i cili ishte 44 metra, ekrani i gjerë dhe do të jetë pikërisht një lloj mini stadiumi ku tifozët, ata që s'kan mundësi të gjejnë bilet, do ta ndjekin dhe do ta shijojnë pikërisht ndeshjen me tifozëri të papar në ambiente të tilla. Ndërkaq që nga stacioni i trenit, për shembull në Dortmund,
drejt të stadiumi, që ishte 3 km distanca, do të ketë një tapet të gjelbërt me ngjyrën e fushës së futbollit. Dhe të gjitha shërbimet me tren, të gjitha ata që kanë bileta do të kenë falas, pa pagesë. Pra, ishte menduar dhe për këtë fakt, dhe në Dortmund, për shembull, është edhe muzeu i futbollit gjerman, që tregon të gjithë historinë e futbollit këtij vendi, ata e kanë vlerësuar shumë të organizim gjermanët, sepse e kanë edhe si një lloj personaliteti, por edhe si një lloj promovimi për treguar historinë e tyre të pasur në fakt me 4 titujt kampionit të botës dhe 3 të Europës, natyrisht që është një skuadër dhe një vend dhe një shtet që ja vlen të tregoj se kush është. Ne ishim në muze, morëm dhe intervista edhe me drejtuesin, por dhe me ata çfarë kishin bërë gjermanat aty, një mrekulli, që nga botrori i 54-s drejt tani, madje me këpucën e Götzes, kishte një histori shumë interesant. Götze është një futbollist i cili ka shënuar në 2014-ën golin që fitoi ekipi gjerman edhe titullin e fundit kampion bote, dhe njëra këpucë u zhduk, nuk u mor vesh se si iku këpuca që shënoi gol, ndërka që këpuca tjetër doli në ankant dhe me një shumë maramense, pastaj këpuca ka ardhur në muze dhe të gjitha të ardhurat kanë kaluar për bamirësi. Pra, ky futbollist dhe Federata Gjermane kishin menduar që me të ardhurat e kësaj këpuce të gjitha të shkojnë për bamirësi. Një akt, do të thoja, human dhe shumë dinjitos, por dhe emocionues, që ne e prekëm me pam nga afër. Dhe natyrisht ishim dhe në vendet ku kishte shqiptarë, në familjet e tyre, ishim në një qendër të fizioterapisë ku dy vëllezër pe shtëpia kishin vendosur që t'ia bëjnë ekipit tonë kombëtar gjitha shërbimet falas. Sa i takon fizioterapisë apo ndonjë dëmtimi të mundshëm, që natyrisht nuk e dëshirojmë, por në futboll ndodh gjithçka. Kemi qenë edhe në vende të tjera, në qytete të tjera, në Essen ku kemi marrë dhe intervista qoftë me drejtues të bashkisë. Ndërka që në Hagën, në zëvendës kryetari bashkisë ishte një shqiptar, Melazim Husaj. Melazim Husaj ishte njëri nga ata djemë të zgjedhur atje, por dhe vajzë e ti ishte dhe ajo kandidate për deputete në parlament, dhe ishin gjëra shumë bukura që i pam, i prekëm, shkuam dhe tek ekipi i vajzëve të futbolit në Hagën, një ekip fantastik me vajza nga Shqipëria dhe nga Kosova, të cilat flisnin shumë bukur Shqip dhe bonin edhe tifo që tani për ekipin tonë, së bashku me trajnerin që kishte një emër të bukur Bekim, dhe të gjithë tifozët që i ndiqnin në stërvitje. Kjo sa i takon Dortmundit, pastaj shkuam dhe në Düsseldorf, sepse edhe aty kishte një ekip shqiptar, Kosova Düsseldorf, i cili ishte i suksesshëm dhe po ngjiste një nga një shkallët në ligat që janë në Gjermani, natyrisht nuk është në Bundesliga apo në këto ligat kryesore, po kalonte gradualisht dhe po bënte shumë johor në land. Në atë land ku kishte 18 milion banor, pra landi verior që këtë këj, veriu të Gjermanis, dhe janë mbi 160.000 shqiptarë. Kështu që mundësit ishin të arta, të bukra, ishim në i familje, se bashku me operatorin Agron Hoti, që dua ta falenderoj, sepse ka bërë një punë vërtet shumë të mirë, të jashtëzakonshme, me një ngarkesë profesionale dhe fizike, por që ja dolëm, ishte një familje e cila kështë vendosë Shqiponjën, e kështë punuar i zoti shpisë, i cili ishte nga Podujeva dhe jetonte në Düsseldorf, pra në aeroportit, dhe Shqiponjën e kështë gdhendur, komplet Shqiponjën dhe kështë vendosën në oborën e shpisë. Nërka që kështë një servis, dhe i gjithë servisi ishte me flamur shqiptar. Në shtëpi sa u futëshe në dhomë, ishte një flamur i mathë që e kështë gdhendur dhe atë, dhe kudo në për balkone shikoje flamur të kujgjezi, emocion. Mu dukë si kur isha në një ishte një tokë tjetër në Gjermani, por që flitej Shqip, kudo, ishim edhe në familje tjera, pasaj edhe në Esën dhe shumë qytete tjera, ku ishin të gjithë të veshur me bluzën e kombëtarës. Sa po futej brenda, sa po futesh e krijoje një ndjenjë tjetër, një ndjenjë për të dashur këtë vend më shumë, një ndjenjë patriotike, atëvetare, dhe për t'i dhënë më shumë zemër kësaj kombëtarje, e cila natyrisht është një mundësi ideale për të treguar që shqiptarët tashmë janë ndryshe. Nuk janë ata shqiptarët me cilët merret media për probleme apo për përngjarje, por natyrisht na ka kryer një mundësi për të treguar që Shqipëria vlen, vlen në sy të botës, me ngjyrat e saj, me tifozërinë e saj dhe me rezultatet fantastike që kanë futboll me trajnerin Silvinho. Dhe frimë, unë nuk dua të padashër të zbuloj detaje pra sa i përket këtyre telereportazheve që ju së bashku me ekipin keni realizuar, por cila mund të konsiderohet si surpriza e këtyre? A zbulonit diçka? Surpriza ishte hyrja në stadiumin e Düsseldorfit, sepse asnjë televizion nuk lejoj.
Dua të falenderoj dhe zonjën Anduena Stefan, e cila na ka qëndruar pranë gjatë të gjithë kohës, e para konsulenderi e Shqipërisë atje, natyrisht me ndërvecimin edhe të kryedaktorit RTSH 24, por dhe të kolegu Torci Karagjozi, ne mundësuam pra që të jemi me Anduenën edhe në stadium për të marrë pikërisht emocionet, pamjet, magjike, gjithçka ndodhej aty, Moskotin, gjyruam gjithçka që ishte aty në stadium, pam vendin se ku do të ishte Shqipëria, por dhe në qendrën e kombëtares, edhe ajo ishte një surprizë në fakt që nuk e pristim, edhe atë e realizuam, madje për koincidencë të ditë që ne ishim aty, ishte edhe drejtori i ekipeve tona kombëtare, që është në Federatën Shqiptare të Futbollit, Dritan Baba Musta, të cilit i kemi marrë dhe ati një intervistë, për posë edhe intervistave që kemi marrë me gjermanët dhe me stafin organizator, që kanë treguar një interes shumë të madh për Shqipërinë. Madje mediat gjermane janë bërë pak xheloze, sepse në qendrën ku ishte Shqipëria, aty kishte qenë Gjermania, Spanja dhe Bajrni i Munich. Pra imagjinohet se çfarë klasi tashmë ka Shqipëria, çfarë interesimi. Dhe kjo kishte bërë që shumë emisione në Gjermani të diskutohet se si ka mundësi një Shqipëri e vogël të vinë në këto nivele, pra dhe të ketë këtë qendër, pra të ketë ditët e saj përgjithore një qendër të tillë e cila është e njohur në gjithë Gjermaninë dhe kudo në Europë. Na i zbulo për gjithë teleshikuesit se kur dhe do të ndjekim këto telereportazhe. Telereportazhe do të jenë më njëherë këtë javë që vjen. Do të jenë telereportazhe që do të jenë të ndara, sepse të vjen keq që t'i futish të gjithë në një telereportazh. Fillimisht kam menduar të realizojmë së bashku me një montazhier edhe ai shumë i mirë, Endri Kastinqi, do të realizojmë të parin telereportazh që unë kam titulluar Dortmundi shtëpia e dytë e shqiptarëve. Sepse të duket sigurt vërtet aty është një shtëpi tashmë, meqë jo vetëm otelet që janë të bllokuara, por janë të bllokuara edhe shtëpitë e shqiptarëve atje. Pra janë të zëna, qoftë edhe një dhomë, sepse nuk gjen dot hotele njerëzit dhe kushdo që ka të afërm atje. Aq e lartë është kërkesa. Aq e lartë është kërkesa. Është jashtëzakonshme. Ne ishim edhe tek hoteli ku do të akomodohet ekipi italian, i cili në Shqip kishte një emër interesant, Katër Stinët. Edhe xhiruam dhe aty tek hoteli, kishte edhe tifoz shqiptar që donin të dinë aty gjithçka ndodh. Kemi bërë dhe intervista aty, madje njëri është një ish, punonjë si televizionet që tashmë jeton atje, Samir Duka dhe shumë të tjerë, djem nga Kosova, nga Shqipëria, nga gjitha trevat, shqipfolse, sepse ju duket sikur kampionati fillon nesër. E kupton? Pra është me zi presin, me pa durim, që të shijojnë pikrish atë magji dhe atë kënaqësi që t'jep natyrisht një mundësi e tillë. Organizimi i një kampionati europian dhe pjesëmarrja e Shqipërisë atje, ata kanë parë dhe 2016 kur Shqipëria ishte në Francë, organizatorët, dhe vërtet kanë treguar interesim shumë të madh për tifozërinë e Shqipërisë, sepse kanë kuptuar që nuk është një tifozëri problematike, por është një tifozëri e cila është një model, jo vetëm stadium, por dhe jashtë tij, edhe në qytet, edhe në rrugë, edhe në kafene, kudo ku kanë qëndruar shqiptarët, nuk kanë qenë asnjëherë problematik, paktën nga përvoja e vitit 2016, por kanë qenë njerëz qytetar, pasionant, tifoz, që adhurojnë ekipin e tyre të zemrës, që vishën bukur, kuqezi dhe veshjet tona natyrisht janë të pëlqyeshme dhe nga të huajt, sepse edhe po të shikoje topin që këshin vendosur atje me gjitha shtetet pjesëmarrëse, ishte edhe kuqezi. Një fasho e topit ishte kuqezi, ishte i gjë shumë e bukur. Pra, kemi xhiruar shumë gjëra interesante dhe jam krenar për një gjë që ky televizion na e mundsoi. Këtë udhim për të qenë të parët dhe të vetmit që sjellim një muaj përpara se të nis kampionati magjinë e Prag Euro 2024 dhe atë se si do të jetë Shqipëria atje, ku do të qëndroj, ku do të akomodohet, hotelin, përgatitjet, fushat, do të kemi dy fusha, jo një, sepse trajneri Silvinho ka kërkuar dy fusha, është në planet e tij stërvitore dhe po merreshin edhe me përgatitjen e fushave, organizatorët, edhe stafi i qendrës na treguan, madje fusha nuk na u duk shumë e bukur kur e pam fillim dhe i bëj pyetje, por janë tha gjëra teknike tha, sepse fusha po punohej me qëllim që kur të jetë kombëtari atje, pra në ditët e para qershorit, atëherë do ta shijoj tha atë barin tamam që është i bërë gati fushën si një tapet, si një qylim,
për të zhvilluar seancat stërvitore. Nuk di çfarë të them përpara, Jonida. Atje çdo gjë është e bukur dhe është vështirë. Një eksperiencë jashtëzakonshme. Eksperiencë, thashë, ishte një lovje e paparë nga kesh, sepse imagjinonë 3 ditë vetëm të udhthosh nga një qytet tjetrit, vetëm të bësh udhëtimet, të merret gjithkoha, jo më të bësh edhe xhirimet dhe ka shumë intervista, janë mbi 60 intervista të realizuara dhe në 28 vende ku kemi vajtur dhe kemi shkuar. Intervista të cilat me zipresin dhe shohim, por na trego dhe objektivin e radhës që keni ju pra tek cikli aty ku ka sport. Kemi një objektiv tjetër, sepse ndonjëherë ngjarjet bëjnë atë që të ndryshosh edhe grafikun e punës. Skuadra e Tuzit është një qytet në Malin e Zi, dhe që pra skuadra që ka emrin e tillë, u shpall kampionen Malin e Zi. Dhe kemi menduar që të shkojmë atje dhe të sjellim pikërisht atë arritje historike, sepse është hera e parë që një ekip shqiptar del kampion atje, dhe do ta sjellim në ekran përmes një telereportazhi tjetër. Pra, në momentin që ne mbaron telereportazhi për kombëtaren, do fillojmë atë dhe sërish do t'i kthemi kombëtares edhe me një telereportazh që e kemi të gatshëm nga cikli Kam lindur kujdesi, që nuk është transmetuar, për Ardian Smalaj, futbolistin, mbrojtësin e shquar të kombëtares nga Prishtina, të cilin e kemi xhiruar dhe do ta sjellim ashtu siç kemi sjellë më parë të gjithë thuajse të gjithë protagonistët kuqezi, të cilët kanë zbuluar jetën e tyre ndryshe jashtë fushës së blerë. Fakt, me që jemi tek reportazhet apo më saktë tek cikli aty ku ka sport, unë do doja të ndalesha në fakt edhe tek dy, po them, ciklet të cilat janë më të ndjekurat. Pra, Kam lindur kuqezi dhe Aty ku ka sport. Doja të ndanim pak sa detaje sa i përket këtyre dy cikleve. E vërtet, edhe cikli Kam lindur kuqezi na ka dhuruar shumë emocion, qoftë në xhirim, qoftë në transmetim, por qoftë edhe post-transmetimit. Kanë qenë ciklet dhe emisionet më të klikuara edhe në rrjetet sociale, në radio televizionin shqiptar, sepse ngjarjet kanë qenë të tilla dhe mendoj që jo vetëm emri i tyre, por dhe historitë e tyre janë shumë interesante. Së pari, ata futbolistët e kombëtarës nuk janë vetëm nga Shqipëria. Janë nga Shqipëria, janë nga trevat shqiptare të Maqedonisë së Veriut dhe nga trevat shqiptare pra nga Kosova. Dhe të gjithë këta përbëjnë boshtin dhe atë formojnë atë kuartetin e bukur, atë emblemën e kombit tonë që është kombëtarja. Një gjë e shtrejtë, një gjë e bukur, e dashur, dhe që promovon ngjyrat kuqezi. Dhe kemi qenë duke zbuluar në rrugtimin tonë çdo histori të secilit prej tyre. Nga vinë këta njerëz? Kush janë prindit e tyre? Të afërmit, rrugicat ku stërviten për herë të parë, fushat e futbollit, kush i përgatiti? Dhe vërtet historitë janë interesante. E kemi nisur me Beethoven, një fshat ku ishte Bajrami, futbolistin Edin Bajrami, ku gjyshi i tij i kishte lënë amanet, sepse ai jetonte jashtë, të mos luante me kombëtare tjetër, as me Zvicrën, as me Maqedoninë e Veriut, por të luante vetëm për Shqipërinë. Dhe ai ja realizoi amanetin gjyshit të tij, që është gjallë, por i la amanet së gjalli. Me vajtur tek Taulant Seferi, që quaj kodër e trimave. Aty ishte bërë luftë në ato kohët, vitet përpara, ku ndodhen ato ngjarjet në Maqedoninë e Veriut, dhe familje e tij ishte familje e Idris Seferit. Pra Taulant Seferi, qoftë nga të parët e tij, nga gjyshi që kishte qenë një patriot i madh, nga gjithë fisi i tij, ishin njerëz shumë patriot dhe aty zbuluan vërtet histori fantastike, madje edhe nipi i Taulantit kërkon të luante për Shqipërinë. Pra që ishte një nga talentet e atij. Vajtëm në Ferizaj. Aty ishte Ylber Ramadani, një djalë i shkëlqyer, kishte dy vëllezër, prindit i kishte të smur, kishte dy vëllezër që na pritën në mënyrë të jashtëzakonshme dhe tregun historinë se si Ylber Ramadani ishte bërë futbollist. Se si nëna e tij në pamundësi për t'i bler top, i bënte topin me atë perin e leshtë dhe me gjërat e tjera artizanale që kishte aty mundësitë aty për të luajtur djali, për të realizuar ëndrrën dhe dëshirën e tij. Se si shisnin qend mbes herët, shkonin në treg për qitur që t'i bënin, t'i krijonin mundësinë që ai të vishej me rrobat e sportit apo të shkonte deri në Ferizaj nga fshati Vojnoc ku ishte për të realizuar ëndrrën e tij. Vajtëm në Gjilan, fantastike Daku, Milin Daku, i cili ja dedikoi dhe golin Agim Ramadanit. Ishte një njeri shumë patriot, familje shumë patriote, shtëpia e tij ishte djegur nga serbët, ai kishte qenë vetëm 16 muaj,
Dhe kur u rrit, kuptoi se çfarë kishin hequr familja e tij, të cilët kishin ikur prej aty, kishin shkuar në Gjilan qytet dhe ai kur bëri kontratën e parë, mori dhe gjë e parë që bëri, u bëri një shtëpi prindve të tij. Dhe te shtëpia që u bëri la vetëm një shenjë të tymit, që ishte djegur nga serbët në 99. U la dhe ajo shenja ishte aty dhe e kemi xhiruar. Dhe golin ja dedikoi Agim Ramadanit, natyrisht një hero i rënë në luftë, dëshmor. Dhe të gjitha historitë janë kështu, kemi shkuar në Vermosh, aty ku varet harta ngoshtë. Mario Mitaj, të gjithë e dini se Mario Mitaj është nga jugu i Shqipërisë apo nga vise tjera apo minoritar. Mario Mitaj është nga Vermoshi, në pikën më të lartë të Shqipërisë, takuam gjyshin e tij, gjyshin, të cilëve ju kishte bërë për ditëlindje, u kishte çuar bluzën dhe ju shkruante për ju gjyshit më të mirë në botë, që ju dua kaq shumë. Ju kishte shkruar Mario Mitaj, që mbrojtësi i majt me numrin 3. Vajtëm tek Elsejt Hysaj, i cili kishte bërë edhe një resort shumë të bukur tashmë, buzëliqenit të Shkodrës, në Malcinë e Madhe, pra në Malcinë e Madhe ka shumë futbolistë kontarës. Vajtëm tek Broja, sepse në shtëpinë e Brojës është një fushë futbolli. Kjo është një gjë shumë interesante dhe baba i Brojës dhe prindit sa hera i vinte kur ishte fëmijë këtu, vendosin që të bëjnë të fushën, që ai të luante aty dhe të bënte shërbime, mos shkëputen nga futbolli. Kur vinin me pushime në Shkodër, në Shqipëri, në Malcinë e Madhe, dhe të gjithë të rritë e fshatit vinin aty dhe ndiqnin Brojën. S'kishte gjë më të bukur. Qazim Laçi në Kastriot të Dibrës, në fshatin Brest, vajtëm dhe aty, xhiruam, babai i Qazimit me lot në sy tregonte historinë se si e kishte marr djalin kur ishte 2 vjeç se çalinin prindit, gjyshit. Donin ta mbajnë Qazimin aty. Si e mori në Greqi, në Athinë, me shumë vështërsi dhe si u stërvit atje me Olimpiakosin dhe pastaj u bë një lojtar kaq i madh. Kemi xhiruar shumë të gjithë futbollistët, thuajse të gjithë futbollistët kanë histori brillante, histori interesante, secila më e bukur se tjetra, apo Mirto Ozuni, se si babai i tij shkonte Malit për në Greqi, për të siguruar Mirtos mundësinë që ai të luante dhe e mori dhe Mirton atje, duke qarë me lot për ato vuajtje që kishte kaluar Mirto. Tashmë Mirto është bërë dikushi dhe ka siguruar jo vetëm të ardhurat për veten, por edhe për motrën, i ka bërë edhe bursën e studimit mesës së tij. Pra janë gjëra njerëzore që të bëjmë për veten, për treguar që ata nuk dinë vetëm të luajnë bukur në fush apo të godasin topin, por dinë të dhurojnë njerëzillik. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, që djemë tanë kujgjëzi, din të bëjnë edhe njeri unë e mirë. Dhe frim, po e gjithë kjo përvoj ka që ma dhe për ju, si ka qënë personalisht? Naturisht që ka qënë më shumë se sa një profesion, do të atësisoj një mision. Sepse për të sjell në ekran publikut njërës të tilë, them që është mision, pasi ata për mes tyre emisioneve nuk kemi të reguar thjeshtë histori se si luajnë, apo ku luajnë, qarë ekipë është luajnë, sa gola kanë bërë, por kemi të reguar familjet e tyre. Pra, nga familjet, nga geni, gjithmonë dalin djemë dinjitos, apo vajzat dinjitose. Në këta rast flasim për djemë të kombëtarës, dhe u them që familja ka qenë një bazë shumë e rëndësishme për ta, sepse të gjithë, këta djemë kanë marë porosi nga gjyshrit, nga prindit e tyre, për të dashur Shqiprin, për dhënë maksimumin, për mes lojtës futbolit dhe për atë bluzën dhe për atë shqiponjën që kemi këtu dhe atë flamurin që kemi më të bukurin në botë për fatin e mirë, për të bërë më të mirën. Dhe unë them që nuk ka qenë thjesht një përvojë profesionale, por ka qenë një mision njerëzor dhe jam i lumtur dhe krenar që së bashku ja kemi dalë, sepse në televizion asnjë nuk është merita individuale, është merita kolektive, sepse televizioni është një vepër kolektive. Edhe këta djemë që të gjërojnë tani, apo ata që janë në teknikë aty, apo regjia, apo ju që jeni këtu, të gjithë bashkë ne mund të bëjmë gjërat mira. Asnjëherë vetëm nuk mund të bëjmë gjërat mira. Shumë e vërtet kjo. Dhe një detaj të fundit sa i përket ditës së sotme, pra, kur transmitohet dhe çfarë do të përmbaj cikli aty ku ka sport? Jo, sonde është emisioni që ne bëmë në Mirdit, në Rëshen, sepse ja realizuam për para se të niseshim për në Gjermani. Mirdita nderoj idhullin e sajtë rjetës, një ishë voleboliste që mban emrin Pallati i Sportit, Ariana Arapi, dhe është vërtet një aktivitet emocionues, ku ndeshen shumë vajza të reja, për të marë, jo thjesht një trofe, po për të mësuar më shumë për këtë voleboliste e cila dha jetën, pra dha gjithçka për voleybollin dhe i dha Mirditës një emër shumë të bukur, ndaj Mirdita e ka nderuar jo vetëm me emrin e Pallatit të Sportit, por e nderoi edhe me këtë kup që organizua vetëm pak ditë më parë dhe që mlodhi në Pallat Sportit qindra njerëz që u emocionuan shumë
me gjithçka ndodhi aty dhe me ceremoninë që u bë për hiq voleybolistët e dikushme, të cilat u lauruan qoftë nga klubi i Mirdita por dhe nga Bashkia dhe Federata e Voleybollit. Zëfrim Metasani, faleminderit. Faleminderit ju.